Tirana Erzeni është finalja e Kupës së Shqipërisë në voleybollin për meshkuj. Ashtu si në duelin e parë edhe këtë herë Bardhë Blut mposhtën 3-0 me set e rivalit historik të Partizanit. Për te i fitores së pastër të skuadrës së Arben Sakos, skuadrat u shfaqën të barabarta në parket, ku dy setet e para përfunduan me rezultatin 25-23, ndërsa diferenca u bë tek seti i tretë, të cilën Bardhë Blut e fituan 25-15. Pas ndeshjes, dy trajnerët u shfaqën të lumtur nga djemt e tyre, ndërsa premtuan se objektivat e këtij sezone janë maksimal si për Tiranën ashtu edhe për Partizanin. Loja ishte degë për një ndeshje voleybolli të këtij kalibri që ka voleybolli shqiptar sot. Por asgjë nuk ka përfunduar, ne kemi një finale, kemi kampionatin, kemi kupën Gjergj Kastrioti Skënderbeu që na pret, kemi një muaj shumë të gjeshur dhe nuk ka kohë për eloje. Këta të rinjtë që kanë ardhur janë të pa stërvitur, kjo nuk është pretekst, kjo është i realitet. Dhe normalisht këtë realitet ne do ta bëjmë në vazhdimsi, një realitet për të fituar ndeshjet, një skuadër që të ketë grind, një skuadër që të japin voleybol cilësor, ashtu siç ishin dy setet e para. Në finale Tirana e voleybollit do të pres Erzenin në ndeshjen e programuar të luhet në 6 mars.